Komplet, kështu, tem, do të flasim për një aktivitet që do ndodhë sot në pej, për erë të parë mba shumë vite dhe kemi kënaqësinë ta kemi këtu në studio, Hysen Imani, dekan i fakulteteve të arteve në Universitetin Haxhi Zeka në pej dhe Alba Moçolli, muzikante, profesoreshe e pianos. Hajde në këtë. Mirë se erdhët. Mirë se na erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi se ne kishim hallin e Megan Markës. Unë po, ndërsa përsëresh është... Jemi në Prishtinë, por punojmë pej. Punonim pej. Një kombinim. Si jeni me mëngjesin, mirë? Si jeni zgjuar sot? Mirë na zgju, kjo borë, kjo bardhësi na ka gëzu, njëkohësisht edhe na ka kriju disa probleme, sidomos sot që kena koncertin, mundem me pas një lloj sfide pak më e madhe, por shpresojmë që ta kalojmë edhe këto mirë. Patjetër, ne tani futemi direkt në temë se edhe koha televizive është shumë fundin e vet, jemi nga fundi i emisionit, por na tregoni pak për këtë koncertin. Çfarë do të ndodhë sot në pej? Atëherë, sonte do të mbahet një koncert që do ta shfaqin studentët e Fakultetit të Arteve në Pej. Do të jetë një koncert me një program të larmishëm, si për nga përmbajtja e veprave, po ashtu edhe për nga kombinimi i instrumenteve që do të marrin pjesë, do të thotë përveç korit dhe orkestrës që do të marrin pjesë të udhëhequr nga profesori Hysen Imani dhe Astrid Pallaska, gjithashtu do të marrin pjesë edhe klasa e klarinetit, saksofonit, flautës, trumpetës, lëkëndimit, pianos e kështu me radhë. Do të shfaqen vepra të kompozitorve të ndryshëm si Weber, Mozart, po ashtu të kompozitorve shqiptarë si Lola Gjoka e kështu me radhë. Është një koncert që zhvillohet për afërsisht pas një viti koncert live për shkak të pandemisë COVID-19. Pra por i kthehen i sonte. Por i kthehemi, besoj keni mbushur baterit të kësaj kohe. Patjetër. Besoj se do të jetë një dhuratë e bukur për publikun pe janë sonte. Por besoj që edhe ky rikthim është në rrethana shumë ndryshe se që i keni realizuar më herët festivalet. Po në fakt ne kemi mbajtur, nuk është që ka qenë kjo një periudhë kështu komplet pa aktivitet, ne kemi mbajtur një koncert të studentëve, do të thotë që është shfaqur në rrjete sociale dhe nëpër televizione. Mirë po, pikrisht, paraqitja skenike e drejt për drejt është ajo që ka studentët tonë synojnë të arrinë. Do me thonë, është shumë e rëndësishme paraqitja këtij lloji që ata të fitojnë sa më tepër eksperiencë skenike. Patjetër, edhe ndryshe është në skenë, edhe ndryshe pasaj është online. Është krejt tjetër ndjenjë, tjetër përgjegjësi dhe çdo. Normalisht. Ka qenë e vështirë, themi, për ta bërë se jemi ende në kohë pandemie dhe normalisht është edhe ky shqetësimi nga virusi, si ka ardhur, si ka qenë përgatitja në fakt? Përgatitjet janë shumë strikte, po mundohem të përmbajtim kushteve të institutit, gjithashtu është më të vërtit është një kohë jo e mirë, e cila jenë ato e përjetu të gjithë ne, por mi gjitha jem ka sakrifikojme dhe jem ka mundohem të ti këthem jetës normale. Si që të tek edhe profesoresha, aqysh para një viti ka qenë koncerti fundit për publikun, na nuk jena ndalë asë njëherë, dhe më thonë si me koncerte virtuale, si me koncertet klasave, ashtu, por mbi gjitha kena pas një numër shumë kofizum të musafirve ose farës ka pas musafirë, sepse edhe diplomimet që i kena jenë publike dhe vetëm rrethi i ngushti familjes ka qenë ashtu. Gjithashtu jena mundu të i përmbojmë kushteve dhe sonte, duke i përmbojtë është sala, është e madhe në teatër, që i nxanë rrëth 280 të shikus, por ne kuptohet 40% në salë, do të shfizojmë se pas institutit, do të kena edhe dezinfektus, edhe termomete, edhe maska, edhe gjitha do t'jenë të para para aty, po shpesoj që publiku të shion këtë koncert dhe gjithashtu t'i kthehemi jetës artistike dhe kulturore në qytetin tonë dhe kuptohet në gjithë vendin.
për të informuar edhe gjithë ato që na ndjekin, sidomos nga peja që mund të jenë sot atje, edhe pse në numër më të kufizuar, në sa ora fillon koncerti? Atëherë koncerti fillon në orën 5. Është I hapur edhe pse e cekë më herët që do të thotë numri I musafirëve do të jetë më I kufizuar, më I kufizuar për shkak të situatës në të cilën gjendemi aktualisht. Në ora 5, juve I keni ato emocionet e para të ditës, se normalisht ju prit një ditë e madhe. Çdo profesor do të thotë ndjen përgjegjësi për punën që bën dhe ndjen një e ka një pjesë të përgjegjësisë për punën që do ta shfaq studenti. Po ne fatmirësisht mos të jam modeste tash, po kemi profesor që punojnë me të vërtet mirë dhe kemi student mjaft të mirë. Që unë e po presë që ka me qenë me të vërtet bukur. Si po ndihen studentet me këtë rikthim në skenë sonte, po besoj emocionet janë të mëdha edhe për ta. Emocionet janë të mëdha, vullneti është shumë I madh dhe dëshira aty në është shumë e zjarrt. Do të thonë na jetojmë për skenë dhe punojmë për skenë. Kështu që edhe ata midis pepresin këtë moment që dalin në skenë ta tregojnë veten. Kuptohet na si institucion, kuptohet I kena thuja të përmbushur me programin e muzikës, domethënë me gjitha programet që ekzistojnë rreth muzikës, si solokëndimi, si instrumente frymore, harkore, të gjitha. Edhe kena një larmani të ndryshëm që sonte do ta shfaqim aty, kena profesorin e gitarës, profesorin Gjevë, që është edhe profesori I rregullt në Kroaci, është profesori I Sokol Saraçës, është I angazhuar në Fakultetin e Artit të Universitetit Hagi Zeka, edhe kështu kena edhe profesor nga Prishtina, nga Tetova, edhe kena një profesor që bëjnë më të mirën e tyre, për që këto studentë le themi të jenë më të mirët pastaj në secilin instrument. Patjetër. Sërish te pandemia, sepse kur u bë dhe mësimi online, studentët edhe profesorët që ligjëronin le themi për muzikën, për instrumentet ishin pak më të goditurit, sepse nuk është njëjtë siç e bën online edhe siç e bën me prezencë fizike në instrument. Si ka qenë kjo kohë? Kjo pjesë për ju në fakt. Po, ne kemi mbajtë, domethënë edhe pjesën e mësimit online që për lëndët e instrumentit nuk janë as pak të lehta. Domethënë shumë metodë shumë e vështirë. Po ja kemi dalë disi. E kemi realizuar edhe këtë pjesë. Tani më jemi tu punu do të thotë fizikisht me që është orët e instrumentit janë orë individuale. Do të thotë ora zhvillohet mes profesorit dhe një studenti. Që rrezikshmëria është më e vogël dhe gjithnjë duke respektuar masa do të thotë me maska, me dezinfektuese kështu me radhë. Po shpresojmë që sa më shpejt të lirohemi prej kësaj situate dhe të vazhdoj siç është më së miri. Normalisht të cekët se vitin e kaluar kur filloi pandemia kena vazhdu domethënë online gati krejt semestrin e kaluar. Dhe e kena përfunduar ashtu. Po këtë vitin akademik 2020-2021, semestrin e parë thuja pjesën siç e cek edhe profesoresha pjesa praktike ose 60% të lëndëve kanë qenë domethënë fizikisht, pjesa tjetër ka qenë online, ndërsa ky semestër kena fillu komplet, do me thonë, fizikisht, për arsye se numri studentë në fakultetin e artë është ma I vogël se fakultetet tjera, dhe kështu që mundet mu kryu distanca, hapsina, është ma letë e menagjohet, po pa tjetëm. Kemi klasë të më dha dhe edhe grupet kolektive janë ndonë në grupe, mësimi kolektiv është ndonë në grupe dhe nuk kalon më tepër se 7-8 studentë. Dhe nuk ka më problem, li themi. Jo thonë, ka mundësi që të mbatë distanca. Pas kërkesës, po. Koncerte sonte, por a do të pasoj me koncerte tjera, me organizime tjera? Po pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, dhe jena kena një vullnet shumë të madhë, kështu që po shpresojmë të pak të në letërurën këto mosa dhe kena pas shumë ftesa nga vendet të ndryshme, si dhe mëse kena mbajt disa herë vite rodha zinë e Gjermani, kena një mikë mirë atje dhe kena një vlerësim shumë të madhe këtë fakulteti artëv, shu që kena ftesë të në kohën, kena me morë pjesë në festivalet në Kroaci dhe kuptohet këtu në pjesë të rajonit, po shpresojmë që vetëm këto mosa le të kalojnë edhe na e kena një agjend ko gjatë në gjeshëm. Generarin e në gjeshëm. Pa tjetër, pa tjetër. Fakulteti artëve po ashtu në mënyrë tradicionale e organizon javën studentore, dhe të është një javë e në gjeshëm me koncerte, mund të mbarën koncerte të përbashkët apo koncerte klasore, kështu që ne po shpresojmë shumë që kemi mujtë me realizu si vjetë, sepse vitin e kalumë s'kemi mujtë me realizu për shkak pandemisë. A kemi një student të aftë instrumentist që premtojnë shumë që mund t'i pushtoj një ditë skenat botërore? Pa tjetër, ato kisha mujtë me thonë
me modesti, pa pe thëm, sepse na vetëm vitin e kalum, do më thonë edhe pse ishim në mësimin online, kanë morë pjesë studentët tonë në çmime në gora ndërkombëtare, do më thonë si venin e parë, 2-3, po edhe kur kena qenë fizikisht, kanë morë pjesë edhe kanë kalzuar rezultate po ashtu me këto çmime. Kështu që ato çmime neve na vlerësojnë dhe na bojnë të ndije mirë që kena studenta shumë toftë. Kjo është e mira, në fakt ka shpresë për gjeneratën e re. Kemi edhe një numër të konsiderueshëm të studentëve instrumentistë dhe kur ka numër, ka edhe konkurrencë. Kështu që vret një konkurrencë e shnohshme mes tyre, edhe po presim që shumë shpejt kanë shpërthy. Urojmë shumë edhe ne në fakt mezi presim që t'i shohim, pse jo, t'i kemi edhe këtu në studio për arritjet e tyre. Ne jemi në fund të programit, do donin ta kishim zgjatur shumë këtë bisedë, mirë po, koha programi live e ka këtë gjë. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne sot edhe suksese për sonte. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ndërkohë ne, siç e thamë, jemi në fund e mbyllim kështu me misafirët e sotëm për emisionin për sot.